الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. اندروار بليزر بسنتار ترسبكتور مسافر مليوني جنائمر تنفتني ستتوبس مراستين اناتو سرقائبين Në emrin tuaj të përshëndes pjesëmarrin e krijimit të muftinisë së detajos, magjistër e juve vendiselmanin, bashkëpunëtorët e krijimit të muftinisë, hoxhëllarët, xhamatin, edhe të gjithëve juve të cilët merrni pjesë me rastin e kësaj nate të madhe, lutem Allahun fuqi i plotë që vetëm ai të ju shpërblej me shpërblimet e veta që ka madhëria e tij me xhennet el firdaus. Muftinia e bashkisë së Toja fetare islame në Tetov, sikur se edhe vitet e kaluara, edhe këtë vit për hir të kësaj nate të madhe ka përgatitur një program dhe dar modest, ku do të fillojmë me këndimin e një asherit nga Kurani i Kerimit, të cilin do të na këndojë Abdulrahim Efendi Murati, imam në xhamin në fshatin Treqic, e vogël xhami e hapurme. Gjithashtu në këtë program i kena të angazhuar edhe imamin e xhamis Dardanis, hoxhën e nderuar Hafiz Efendi Rustemi, edhe i njohur në mesin tuaj është mezini juaj, Nuron Efendi Arzeju. Pasi do të pasojë pas këndimit të asherit nga Abdulrahim Efendiju, do të ketë një program, do thotë i kombinohet me ilahi, me disa pjesë nga Mevludi, nga hoxhëllarët të cilët i përmenda, kurse ligjëratën për hir të kësaj nate do të mbaje krijimi muftinis e jupë Efendi Selmani. Pas fjalës apo pas ligjëratës e jupë Efendiju do të këndohet një asher, edhe do të bëhet dovaja për hir të kësaj nate dhe kështu do të përfundojë ky manifestim. Andaj do të fillojmë duke mos e humbur kohën me këndimin e asherit nga hoxha i nderuar Abdulrahim Efendi Murati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله Oh.
Amen.
Allah, Allah, ya Allah.
Oh.
për sabrin, durimin, që patët në ndëgjimin e këtyre zorëve të bukur, të cilët prezentohen programin e bekaçëm duke kënduar Ilahi, ajete kuranore, edhe pjesë të mevlutit, ashtu si paralegrohet, domi do t'i hap fjalën kri imamit të muftinisë e ju përvendisjelmanit që të mbajë ligjëratën e sandit. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في مكتب كتابه: بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صدق الله العظيم. ويقول المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم: انما بعثت لاتمم مكارم الاخلاق. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما قال له وقال صلى الله تعالى قال بين لا دين ان تتقوي منهم الله جل شانه وجل جلاله Paçan inşallah ve şanlı çok şükür Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir familya ve bir fasıl bir çok ciddi ve bir ciddi hatası için en büyük bir ruhun eti yerine bitti ki amin. Të ndëruar kolegë, kudala, shumë të respektuar gjema të kësaj gjamië dhe të gjamië tja dhe të gjithë ju që jeni prezent në këtë mezis, më lejoni që të përshëndes me përshëndetin e mbrojtje të kësaj bote dhe të xhenetit, insha Allah. Selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja e mëshira dhe gatitja e Allahut të shoqërohet qofshin mbi ju. Përjetuam çaste të këndshme nga leximi i pjesëve në grupi i lagjive. Së vetë prezenca e jonë sonte në këtë xhami bëhet me qëllim që të përkujtojmë momente qastet historike që i kanë dhënë kaje të ndryshme mbar historisë njerëzore, jo vetëm për ne muslimanë. E s'ka dyshim se jena prej atyre ngjarjeve historike është edhe kjo për të cilën ma në bëjmë ne manifestim dhe e përkujtojmë. Është fjala për natën e regaib. Fjala regaib në arabisht ka kuptimin dëshirë, dëshirave. Me siguri quhet nata e dëshirave se në këtë natë plotësohen dëshirat e shumtë. Kjo natë mbarë botën islam, e sidomos në treva tona dhe në treva në të cilat ka udhëheq me pushtetin islam Osmanit. E them këtë se ata gjërave që janë shpirtnore dhe kanë vlerë shpirtnore dhe ngrenë moralin e popullatës muslimane
Ata ju kanë dhënë rëndësi të madhe edhe pse ndoshta nuk kanë pasur ndonjë mbështetje të madhe kur ai et Kur'anit ose hadithe pejgamberit alayhi salatu wasalam. Por të vetëdijshëm se ma ajo fuqia e madhe që na lidh neve me pejgamberin alayhi salatu wasalam me veprimet e tia, me fjalët e tia, është ajo se ai ka qenë njeri dhe ne jemi njerëz. Ajo që në bashkon me atë është ajo që jemi njerëz. Dhe për më bajtë kjo lidhje e fuqishme dhe me pnesh dhe të dërguarit tonë Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ka i dhe kanë dhënë rëndësi dhe gjithë ti në nebe. Kjo është nata e regajti. Me 27 e muaj të Recep do tjetë në të Israës dhe Mirajit e cila për sëri ka të bëj me jetën e pejgamberit alayhi salatu vë selam në natën e muaj Leletul Baraa që do tjetë me 15 e muaj të Shabani Sherifi gjitha jo, gjithashtu edhe jo ka të bëj me praktikën e pejgamberit alayhi salatu vë selam dhe kështu me ra. E ndërruar gjemat kjo dit që e lam mas, ishte dita e fundit e mujt gjemat e lakhir. Ndoqta dukush për juve më të mëshuarit të mban mëndësit, muaj gjemat e lakhir është quet muaj i tibes. Për shkak se i paraprin tre muajve në të cilët son dhe him, që njëri ju të pastrohet, shpirtnisht të bëhet gati që të hinë në tre muaj. Vlerën e tre muajve kemi edhe ajet Kur'an, por jo konkretisht për të tre muaj, për njërën për njërën. Kemi hadise pejgamberit alayhi salatu wa salam dhe para se gjitha është kemi praktikën e pejgamberit alayhi salatu wa salam që të mbunë i ka respektu, e ka shtu i badet dhe ka porosit në disa hadise që edhe ne këto tre muaj t'i respektojmë më te përse muaj t'i. Njëri prej ati hadiseve është Recepun Shahrullah, muaj Recep i Shërifit është aqqimi, son të hi, është të muaj Allahu të lë Shahrullah. Vë Shahban u Shahri, muaj Shahbanit është, Shahban i Shërifit është, muaj imi, i ka mërë njësë të shëtë. Vë Ramadan u Shahru u metin, dërsa Ramazani është muaj i u metit tim. Kur vishin të tre muaj, i ka mërë njësë të selam, të është Allahumë, barik lëna fi Recepe vë Shahban vë bellit në Ramadan, o Allah, na e bereqet neve në Recepe Shërimi dhe në Shahban në Shërimi dhe në vënd të mundve që të tupohemi në Ramadan në Shërimi. Atje në vatjet e me vludit, prej ati më vludit ma vjetër, është një vatë prej nurit ti, që do në të thot, prej nurit të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Fali Zot e gjithë shka ka, tokë edhe qiell dhe ndërmjet tine e gjitha. Prej nurit ti. Është krijuar krejt kjo të botra dhe gjithë shka ka, prej nurit të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Allah dhe lëshanë hu dhe lëdhilalu hu për atë, për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, o ma arsalnaka illa rahmeten lil alamin, për asë tjetër nuk të kam dërguar ti vetëm për të gjerë mëshirë për mbar botën. Pra, një personalitet, një i dërguar, një pejgamber si ki, meriton që gjithmonë të kujtohet dhe të përkujtohet. Inshallah, ne këtë natë që e përkujtojmë,
le të mjetë kjo ajo që na jep neve fuqi, kurajo, që duke përkujtuar këtë na dhe duke përkujtuar të dërguarin tonë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, gjithmonë të shtojmë ibadetet dhe punët e mira e në vetë veçanti gjatë këtyre tre muajve. Disa prej ulemave këto tre muaj kështu i karakterizojnë. Thotë Recep i Sherifi është muaj për të ngjillë, për të ngjillë fabullën. Shaban i Sherifi është muaj për të ujit atë bereqet që e kemë ngjillë. Ndërsa Ramazani Sherifi është muaj për të korë atë që e kemë ngjillë. Me këtë do të përfundojmë. Inshallah ne do të ngjillim, do të ujitim dhe më në fund, Allah në në shanë më të na mundësoj që ata që e kemi ngjillë dhe e kemi ujit të korim, e lusim Allah në lëshanë u më të në gjerajnë që këto i badet që i bëjmë dhe dhe të i bëjmë gjatë tine të rejuve Allah në lëshanë u më të në gjerajnë u ka bullë më të në da i fatë. Të ndërruar vëzër, falenderëm kërë imamin e muftinisë dhe tovës e ju me vendisin monim për fjalet e tire të natës e regajishit dhe tre mujtë. Lusim Allah në këtë i plotë për imamin të arruje dhe të ndrojë dhe të shpërbleme shpërbime dhe dhe që kam në vrejë ti me gjemë të përkërdas. Gjithashtu dhe juve të cilët në nërtetë i duke përcilër programin me momentje dhe me sabër, dusa do për që kdo që edhe juve të ju shpërbleme shpërbime dhe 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 që kam në vrejë ti me gjemë të përkërdas. Para se të përfundoj me programin, këshiri gjamisë drenoveci për gjithë musafirët, për gjithë gjemani, ka pregatit një koktejl në halë në basë që do të krijet i program dhe të urlëm gjithë të marëm dhe të ambesone të më këngërë ka një pjatë të halës. Isha da të rodi në prane dhe ka bu të pojët në nekojë. Në kose të tash do të dalusëm medresantin apo maturantin e medreses në mesin i Sabeu në shkumë, Blend dhe i Merin, që të lexoj e të këndoj prejër për Lëvallan, kurse Gjemile Pendiju, referenti Arsimi Fetan, në Muthinit e Dedovës, të abojë duan për gjithë të sajnë. A'udhu billahi minash shaytani r-rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwa Allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله ببركة حطب القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين و
واغفر لنا يا كريم، واغفر لنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا اكرم الاكرمين ويا ارحم الراحمين. اللهم سلمنا في الدارين وسلم ديننا، ولا تسلب وقتا نسي ايماننا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا، وارزقنا خير الدنيا والاخره انك على كل شيء قدير. اللهم يا محول الحول والاحوال، حول حالنا الى احسن الحال. رب اجعلنا مقيم الصلاه ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. اللهم انا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم آت نفوسنا تقواها فزكيها وأنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك تمام النعمة ودوام العافية وحسن الخاتمة برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مجيب السائلين استجب دعاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام.